Katrori në figur ka brinjë në dy njësi. Nga kulmi C, është hequr tangentja ndaj gjysmë rrethit me diametër AB. Po ndërtojmë gjysmë rrethin me diametrin AB, dhe nda këti gjysmë rrethi po heqim tangentën e cila niset nga kulmi C. Kjo tangente pret brinjën AD në pikën E. Pra shënojmë dhe pikën E ku kjo tangente pritet me brinjën AD. Në këto kushte kërkohet të gjendet gjatësia e segmentit CE. Selektojmë me ngjyrë blu segmentin të cilit kërkojmë të gjejmë gjatësi. Çfarë duhet të dim për zgjidhjen e këtij problemi? Kur jepet një rreth dhe nga një pikë jashtë të tij ndërtohen dy tangjente, atëherë segmentet që përcaktohen në këto tangjente prej pikës dhe pikëtakimit të tangjenteve me rrethin janë të barabartë me njëri tjetrin. Këtë cilësi do ta shfrytëzojmë më tej në zgjidhjen e ushtrimit ton. Në qoftë se i kthehemi situatës së problemit ton, po shënojmë me F pikëtakimin e tangjentes së hequr ndaj gjysmë rrethit me diametrin AB. Atëherë le të plotësojmë rrethin për ta patur më të qartë situatën. Kemi pikën C prej së cilës janë ndërtuar dy tangjente ndaj këtij rrethi. Do të thotë që segmentet që përcaktohen në këto tangjente CF-ja dhe CB-ja janë të barabartë me njëri tjetrin. Nga ana tjetër, në lidhje me figurën tonë, kemi pikën E prej së cilës gjithashtu janë hequr dy tangjente ndaj rrethit. Selektojmë me ngjyrë të kuqe ata segmente të përcaktuar nga pika E dhe nga rrethi që rezultojnë të jenë të barabartë me njëri tjetrin. Atëherë këto çfarë tham do t'i shfrytëzojmë pak më vonë, por tani le të përqendrohemi tek trekëndëshi CED, i cili është një trekëndësh këndrejt, dhe kështu ne kemi të drejtë të shkruajmë barazimin e Pitagorës për këtë trekëndësh, i cili do të jetë CE në katror baraz me DE në katror plus DC në katror. Atëherë le të analizojmë kufizat që paraqiten në këtë barazim. Fillimisht do të merremi me CE. Nga ajo çfarë tham më parë, përcaktuam që CF-ja është e barabartë me CB-n dhe FE-ja është e barabartë me EA-n. Këto dy barazime na interesojnë sepse këtu mund të përcaktojmë shumën CF plus FE, e cila do të na jepte CE-n. Atëherë çfarë kemi më tej në këto barazime? CB-ja është brinjë e katrorit, pra është dy njësi. Kështu që mund ta vazhdojmë këtë barazim duke shtuar pikërisht gjatësinë e brinjës CB të katrorit. Ndërsa në lidhje me barazimin e dytë nuk është se njohim gjatësinë e FE-s apo të EA-s. Kështu që për të ndihmuar në vazhdimin e ushtrimit po i shënojmë këto gjatësi me X dhe X-in po e shënojmë dhe si vazhdim të barazimit. Do të bëjmë mbledhje në anë për anë të këtyre barazimeve për të gjetur diçka që do të përfaqësojë CE-n. Pra kemi, siç tha më parë, CF plus FE, që na jep CE-n, e cila do të jetë e barabartë me atë çfarë del nga mbledhja e anëve të djathta të këtyre barazimeve, pra 2 plus X. Më vonë do të zvendësojmë 2 plus X-in pikërisht në vend të CE-s, tek barazimi Pitagorës. Për të vazhduar me DN. DE-ja është e barabart me DA minus AE. Pra le ta shikojmë në figurë. DE-ja, si një brinjë e trekëndshit, është e barabart me diferencën që kryet nga brinja e katrorit DA me segmentin të AE, gjatësin e cilit e kemi shënuar me X. Pra duke patur parasysh që DA-ja si brinjë katrorit është 2, A-n e kemi x, do të shkruajmë dE të barabart me 2 minus x. Dhe më tej, 2 minus x-in do të zvëndësojmë tek barazimi Pitagorës. Për dC-n, brinja tjetër e trekëndshit, do të thoshim që gjatësia e saj është 2. Atëherë bëjmë zvëndësimet, siç sqaruam pak më parë, në vend të CE-s vendosëm 2 plus x-in, në vend të DE-s 2 minus x-in dhe në vend të dC-s gjatësinë e
rinjës katrorit që është 2:1. Tashmë shkruajmë shndërimet e nevojshme algebrike, pra ku kemi katrorin e shumës së dy kufizave, është këtu katrorin e diferencës së dy kufizave, dhe më tej duke kryer veprimet, gjejmë 8x të barabart me 4, nga ku kemi x-in të barabart me 0 prej se 5. Duam të gjejmë gjatësin CE. Gjatësin CE pak më pare shprejmë si 2 plus x, nga ku bëm dhe zvëndësimin. Pra, në qofë se do kemi parasysh këtë lidhje, dhe më tej zvëndësojmë x-in me 0 prej se 5, do të marim CE të barabart me 2 plus 0 prej se 5, baras me 2 prej se 5 në si. Kështu me përcaktimin e gjatësisë segmentit CE, kemi dhënë dhe përgjigje kërkesës së ushtrimit tonë.